Tetori gjerman këtë vit nis me një panair informimi për të gjithë nxënësit dhe studentët që zgjedhin gjermanishtën si gjuhë ose universitetet gjermane për të studiuar. Në qendrën TEN në Tiranë, të rinjt duke pyetur dhe shpletuar këto informacione njihen me kriteret dhe kushtet për të studiuar në Gjermani. Përfaqësuesit e ambasadës gjermane thanë se tetori gjerman në këtë mënyrë është kthyer në një javë sa kulturore po ashtu edhe edukuese. Për më shumë se një javë ne po bëjmë të mundur që të shndrojmë këto aktivitete në ditë informimi mbi gjuhën dhe kulturën gjermane. Të gjitha institucionet edukuese arsimore në Shqipëri ku mësohet gjermanisht, por edhe kompanitë që janë bashkëpunim shqiptaro-gjerman, do të paraqesin strategjitë e tyre. Edhe ambasadori gjerman Helmut Hoffmann tha nga afër panairin e informimit, ndërsa aktivitetet kulturore vijojnë përgjatë gjithë javës.